Surja Junus, Mekase, 109 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Elif Lam Ra. Këto janë vargjet e librit plot urtësi. Vallë, pse çuditen njerëzit që ne i shpallëm njërit prej tyre duke i thënë: Paralajmëroji njerëzit dhe jepu lajmin e mirë atyre që besojnë se me të vërtetë për ata ka shpërblim të mrekullueshëm te Zoti i tyre. Mohuesit thanë, ky është njëmend magjistar i madh. Vërtet, që Zoti juaj është Allahu, i cili krijoi qiejt dhe tokën për 6 ditë, pastaj u ngrit mbi fron duke drejtuar çdo gjë. S'ka ndërmjetës tek ai, përveçse me lejen e tij. Ky është Allahu, Zoti juaj, andaj adhurojeni atë. Vallë, a nuk po mendoni? Tek ai do të ktheheni të gjithë. Premtimi i Allahut është i vërtetë. Ai e zë fill krijimin e pastaj e përsërit atë, që t'i shpërblejë me të drejtë ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Sa i përket atyre që nuk besojnë, ata do të kenë pije nga uji i vluar dhe dënim të madh, për shkak se kanë mohuar. Ai e ka bërë diellin burim drite, kurse hënën e ka bërë të shkëlqejë duke i caktuar asaj fazat që ju të dini numrin e viteve dhe njehsimin e kohës. Allahu i krijoi këto vetëm me të vërtetën. Ai ua shpjegon shenjat e tij njerëzve që kuptojnë. Vërtet, në ndërrimin e natës me ditën dhe në atë që ka krijuar Allahu në qiej dhe në tokë, ka shenja për njerëzit që i frikësohen Allahut. Sigurisht, Ata që nuk shpresojnë se do të takohen me ne, që janë të kënaqur me jetën e kësaj bote, duke gjetur prehje në të dhe që janë të pavëmendshëm ndaj shenjave tona, do të kenë si vendstrehim zjarrin për atë që kanë bërë. Vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, Zoti i tyre do t'i udhëzojë në rrugë të drejtë, për shkak të besimit të tyre. Pranë tyre do të rrjedhin lumenj në kopshtet e kënaqësisë dhe lutja e tyre aty do të jetë: Qofsh i lavdëruar o Zot. Përshëndetja e tyre do të jetë Selam dhe lutja e tyre e fundit Falënderuar qoftë Allahu, Zoti i botëve. Sikur Allahu t'ua shpejtonte të keqen njerëzve, ashtu siç e dëshirojnë shpejt të mirën, me të vërtetë që ata do të zhdukeshin. Megjithatë, ata që nuk shpresojnë takimin tonë, ne i lemë të bredhin të verbër në humbjen e tyre. E kur njeriun e gjen e keqja, atëherë na lutet shtrirë ose ulur, ose në këmbë, e sapo ne ia largojmë të keqen, vazhdon rrugën, thuajse nuk na është lutur për fatkeqësinë që e ka goditur. Kështu, plëngprishësve që shkelin kufijtë e Allahut, u zbukurohet ajo që punojnë. Ne i kemi zhdukur shumë brezni para jush, sepse bënin të këqija. Të dërguarit e tyre u sollën prova të qarta, por ata nuk i besuan. Kështu, ne i dënojmë njerëzit e këqinj. Pastaj, ju bëmë juve pas tyre zëvendës në tokë, për të parë se si do të veproni. E kur u lexohen shpalljet tona të qarta, Atëherë ata që nuk shpresojnë se do të dalin para nesh, thonë: Na sill ndonjë Kuran tjetër ose ndërroje atë. Thuaj o Muhamed, është e pamundur ta ndërroj unë atë nga ana ime. Unë shkoj vetëm pas asaj që më është shpallur. Unë druaj nëse e kundërshtoj Zotin tim dënimin e ditës së madhe. Thuaj, sikur të kishte dashur Allahu. Unë do t'jua kisha lexuar dhe as që do të bënte ai që ta mësoni ju atë. Unë kam jetuar një kohë të gjatë në mesin tuaj para profetësisë. A nuk po mendoni? Kush është keqbërës më i madh se ai që trillon gënjeshtra për Allahun ose që i përgënjeshtron shpalljet e tij? Me të vërtetë, gjynahqarët nuk kanë shpëtim. Ata adhurojnë në vend të Allahut atë që as nuk u bën dëm, as nuk u sjell dobi dhe thonë: Këta janë ndërmjetësit tanë te Allahu. Thuaj, a po i tregoni Allahut për diçka që ai nuk e di në qiej dhe në tokë? Qoftë i lavdëruar ai dhe i lartësuar mbi gjithçka që ia shoqërojnë atij në adhurim. Të gjithë njerëzit kanë qenë të një feje të vetme, pastaj u përçanë. Sikur të mos ishte thënë më parë fjala nga Zoti yt, atëherë do të gjykohej midis tyre për atë që nuk u pajtuan. Dhe ata thonë, sikur t'i ishte zbritur atij ndonjë mrekulli prej Zotit të tij, thuaj, Me të vërtetë, të padukshmet i di vetëm Allahu. E pritni ju, se edhe unë po pres me ju gjykimin e Allahut. Kur ne, pas të keqes që i godet, u japim njerëzve të shijojnë mëshirën, ata përsëri bëjnë kurthe kundër shpalljeve tona. Thuaj, Allahu është më i shpejtë në dënimin e ngatërresave. Me të vërtetë, të dërguarit tanë, engjëjt, shënojnë intrigat tuaja. Ai ua mundëson njerëzve udhëtimin nëpër tokë dhe det. E kur gjenden në anije që lundron me ta me erën e përshtatshme, e ata i gëzohen kësaj, arrin një stuhi dhe i sulmojnë valët nga të gjitha anët e mendojnë se do t'i vënë poshtë, atëherë i luten Allahut sinqerisht, duke i premtuar besimin. Nëse na shpëton nga kjo, me të vërtetë do të jemi mirënjohës. E kur Allahu i shpëton ata, ata përnjëherë, pa kurrfarë të drejte, bëjnë turbullira në tokë. O njerëz, vërtet, padrejtësia që bëni për t'u kënaqur në jetën e kësaj bote, vetëm ju dëmton. Pastaj ju do të ktheheni te ne dhe ne do t'ju njoftojmë për atë që keni punuar. Me të vërtetë, jeta e kësaj bote i shëmbëllen shiut që ne e lëshojmë nga qielli e me të përzihet toka dhe bën bimë, me të cilat ushqehen njerëzit dhe kafshët. E kur toka vishet dhe zbukurohet, dhe kur banorët e saj mendojnë se janë zotërues të saj për ta vjelur a korrur, ju vjen urdhri ynë, natën ose ditën, Dhe ne e bëjmë atë si të ishte e korrur, thuajse nuk kishte lulëzuar të djeshmen. Kështu, ne ua shpjegojmë shpalljet tona njerëzve që mendojnë. Allahu i thërret njerëzit për në shtëpinë e shpëtimit xhenet dhe udhëzon kë të dojë në rrugën e drejtë. Ata që bëjnë vepra të mira, do të kenë shpërblim të mirë. Madje, edhe më tepër, fytyrat e tyre nuk do t'i mbulojë as errësira, as poshtërimi. Ata do të jenë banorë të xhenetit, në të cilin do të banojnë përherë. Kurse ata që bëjnë vepra të këqija, do të kenë dënim gjegjës për atë të keqe. Ata do t'i mbulojë poshtërimi pa pasur askënd që t'i mbrojë nga dënimi i Allahut, me fytyrat e tyre si të ishin të mbuluara me copa të errëta nate. Këta do të jenë banorët e zjarrit dhe aty do të qëndrojnë përgjithmonë. Ditën kur do t'i tubojmë të gjithë, do t'u themi idhujtarëve: Rrini në vendet tuaja, ju dhe idhujt tuaj. Pastaj do t'i ndajmë ata dhe idhujt e tyre do të thonë, ju nuk na keni adhuruar neve. Mjafton që Allahu të jetë dëshmitar midis nesh dhe jush. Ne në të vërtetë kemi qenë të pavetëdijshëm për adhurimin tuaj. Atëherë, çdo shpirt do të marrë vesh atë që ka punuar më parë. Të gjithë do të kthehen tek Allahu. Zoti i tyre i vërtetë, ndërsa ajo çfarë ata kishin trilluar, do t'i braktisë. Thuaj, kush ju ushqen nga qielli dhe toka? Kush mundëson të dëgjuarit dhe të parit? Kush mund të nxjerrë të gjallën nga e vdekura dhe të vdekurën nga e gjalla? Kush i drejton gjërat? Ata do të thonë, Allahu e ti o Muhammed, thuaj, atëherë, përse nuk e keni frikë atë? Ky është Allahu, Zoti juaj i vërtetë, e çfarë ka pas së vërtetës përveç humbjes, atëherë, përse largoheni? Kështu përmbushet fjala e Zotit tënd ndaj atyre që bëjnë çrregullime, se me të vërtetë, ata nuk besojnë. Thuaj, a ka ndër idhujt tuaj ndonjë që mund të fillojë krijimin e pastaj ta përsërisë? Thuaj, Allahu e fillon krijimin dhe pastaj e përsërit atë. Prandaj, si largoheni nga e vërteta drejt së kotës? Thuaj, a ka ndër idhujt tuaj Ndonjë që mund të udhëzojë në rrugë të drejtë? Thuaj, vetëm Allahu udhëzon në rrugë të drejtë. E pra, pas cilit ia vlen të shkosh? Pas atij që udhëzon në rrugë të drejtë apo pas atij i cili as vetë nuk është në rrugë të drejtë, veç nëse e shpie dikush? Çfarë keni? Si po gjykoni kështu? Shumica e tyre veprojnë vetëm sipas hamendjes. Në të vërtetë, hamendja nuk e zëvendëson aspak të vërtetën. Allahu pa dyshim e di mirë atë që punojnë ata. Ky Kuran nuk është i tillë që të mund të bëhej prej dikujt tjetër veç Allahut. Përkundrazi, ai është vërtetues i shpalljeve të mëparshme dhe shpjegues i ligjit për njerëzit dhe pa dyshim është zbritur nga Zoti i botëve. Nëse ata thonë, ai, Muhamedi, e ka trilluar atë Kuranin, thuaju, atëherë, sillni një sure të ngjashme me të dhe thirrni në ndihmë Kë të mundni, përveç Allahut, nëse thoni të vërtetën. Por ata e mohojnë atë që nuk e njohin plotësisht, ndërkohë që nuk u ka ardhur ende përmbushja e premtimeve të tij. Kështu kanë mohuar edhe popujt që ishin para tyre. Prandaj, Shiko si kanë përfunduar keqbërësit. Disa prej tyre besojnë në atë Kuran, e disa nuk besojnë. Zoti yt i njeh më së miri ngatërrestarët. Nëse ata të quajnë gënjeshtar, thuaju, unë kam shpërblim për punën time, kurse ju keni shpërblim për punën tuaj. Ju s'jeni përgjegjës për atë që bëj unë dhe as unë s'jam përgjegjës për atë që bëni ju. Ka prej atyre që të dëgjojnë, por a mund të bësh ti që të dëgjojnë të shurdhërit, të cilët s'kanë as mend? Ka prej atyre që të shikojnë, por a mund të bësh ti që të ecin në rrugë të drejtë të verbërit, të cilët nuk shohin? Në të vërtetë, Allahu nuk u bën njerëzve asnjë të keqe, por njerëzit i bëjnë keq vetvetes. Ditën kur do t'i tubojë, atyre do t'u duket sikur nuk kanë ndenjur në tokë, veçse një çast të shkurtër dite, aq sa për të njohur njëri-tjetrin. Vërtet, janë të humbur ata që nuk e besojnë takimin me Allahun e nuk janë në rrugë të drejtë. Edhe në qoftë se ne të tregojmë ty diçka nga ai dënim që u kemi premtuar atyre, edhe në qoftë se ta marrin shpirtin para se t'i dënojmë, sërish ata te ne do të kthehen. Dhe Allahu është dëshmitar për çfarë bëjnë ata. Çdo popull ka pasur të dërguar, dhe kur atyre t'u vijë i dërguari, ditën e gjykimit, do të gjykohet midis tyre me të drejtë dhe nuk do t'u bëhet asnjë padrejtësi. Ata, jobesimtarët, thonë, kur do të plotësohet ky premtim nëse thoni të vërtetën? Thuaj, unë nuk kam fuqi t'i bëj vetes as dëm, as dobi, përveç asaj që dëshiron Allahu. Çdo popull ka afatin e vet. Prandaj kur t'u vijë ai, ata nuk mund ta shtyjnë për asnjë çast e as ta shpejtojnë. Thuaj, si mendoni ju, nëse ju vjen dënimi i tij natën apo ditën, çfarë pjese të tij do të përshpejtojnë keqbërësit? A mos vallë, vetëm atëherë kur të ndodhë do ta besoni? Po më parë, përse kërkonit ardhjen e shpejtë të tij? E pastaj, do t'u thuhet keqbërësve, shijoni dënimin e përhershëm, nuk dënoheni ndryshe, përveçse sipas veprave që keni punuar. Ata kërkojnë shpjegim prej teje. A është e vërtetë ajo? Thuaj, po. Për Zotin tim, pa dyshim që është e vërtetë, e ju nuk do të mund ta pengoni atë. Sikur çdo njeri që ka bërë padrejtësi, të kishte tërë pasurinë e botës, do ta jepte atë ditën e gjykimit si dëmshpërblim për të shpëtuar. Ata do të fshehin pendimin kur të përballen me dënimin, e do të gjykohen me të drejtë dhe nuk do t'u bëhet padrejtësi. Vërtet që Allahut i përket çdo gjë që gjendet në qiej dhe në tokë. Premtimi i Allahut është i vërtetë, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Ai jep jetën dhe vdekjen dhe tek ai do të ktheheni. O njerëz, ju ka ardhur këshillë, Kurani nga Zoti juaj, shërim për zemrat tuaja, udhëzim dhe mëshirë për besimtarët. Thuaj, me dhuntinë e Allahut dhe mëshirën e tij, vetëm me këto le të gëzohen. Kjo është më e mirë se ajo që grumbullojnë. Thuaj, çfarë mendoni ju për ushqimin që jua ka zbritur Allahu, një pjesë të të cilit e bëni të ndaluar e një pjesë tjetër të lejuar? Thuaj, a ju ka lejuar Allahu për këtë? Apo po shpifni gënjeshtra për Allahun? Çfarë do të mendojnë në ditën e Kiametit ata që shpifin gënjeshtra për Allahun? Me të vërtetë, Allahu është bamirës i madh me njerëzit, por pjesa e tyre dërrmuese nuk e falënderojnë. Në çfarëdo pune që të jesh, çfarëdo gjëje që të lexosh nga Kurani, Dhe çfarëdo pune që të bëni, o njerëz, ne jemi dëshmitarë, kur ju të thelloheni në të. Zotit tënd nuk i fshihet asnjë grimë peshe në tokë e në qiell, as më pak nga ajo e as më shumë nuk mbetet pa u shënuar në librin e qartë. Pa dyshim, miqtë e Allahut nuk do të kenë arsye për t'u frikësuar dhe as për t'u dëshpëruar. Të tillë janë ata që besojnë dhe që i frikësohen Allahut. Ata i pret lajmi i mirë në këtë jetë dhe në tjetrën. S'ka ndryshim në fjalët e Allahut. Kjo është fitorja madhështore. Mos u dëshpëro nga fjalët e tyre. E gjithë fuqia i përket Allahut. Ai dëgjon dhe di çdo gjë. Vërtet, Allahut i përket çdokush që gjendet në qiej dhe në tokë. E çfarë ndjekin ata që adhurojnë në vend të Allahut zota ortakë? Në të vërtetë, ata nuk ndjekin gjë tjetër përveç hamendjes dhe vetëm gënjejnë. Ai jua krijoi natën për të pushuar në të, kurse ditën për të parë. Dhe këtu vërtet ka shenja, argumente për njerëzit që ua vënë veshin. Ata thonë, Allahu ka një bir, qoftë i lartësuar ai. Ai është i vetëmjaftueshëm, s'ka nevojë për asgjë. Atij i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Ju. Nuk keni asnjë provë për atë që thoni. Pse thoni për Allahun atë që nuk e dini? Thuaj, sigurisht, atyre që shpifin gënjeshtra për Allahun, nuk do t'u ecë mbarë. Ata do të kenë kënaqësi të shkurtër në këtë botë, e pastaj do të kthehen te ne, dhe ne do t'u japim të shijojnë dënimin e ashpër për shkak se nuk besuan. Tregoju atyre historinë e Nuhut kur i tha popullit të vet: O populli im, nëse për ju është e rëndë prania ime midis jush dhe që t'ju përkujtoj shenjat e Allahut, dijeni se unë jam mbështetur vetëm tek Allahu. Prandaj, bashkë me idhujt tuaj, vendosni si do të veproni dhe vendimi juaj le të mos fshihet, zbatojeni kundër meje e mos më jepni kohë. Por, nëse ktheni shpinën, dijeni se unë prej jush nuk kërkoj kurrfarë shpërblimi. Shpërblimi im është vetëm tek Allahu. Mua më është urdhëruar të jem prej atyre që i nënshtrohen atij. Por ata e quajtën gënjeshtar, kurse ne e shpëtuam atë dhe të gjithë besimtarët që ishin në anije me të. Pastaj i bëmë ata zëvendës të atyre që u zhdukën, kurse i fundosëm ata që përgënjeshtruan shpalljet tona. Shikoje se si ishte përfundimi i atyre që ishin paralajmëruar. Pastaj, pas tij, u çuam të dërguar popujve të tyre e ata u sollën prova atyre, por nuk do të besonin çfarë kishin përgënjeshtruar më parë. Kështu, ne ua vulosim zemrat atyre që kalojnë kufirin. Pastaj, faraonit dhe parisë së tij pas tyre u dërguam Musain dhe Harunin me mrekullitë tona, por ata u sollën me mendjemadhësi, sepse ishin popull keqbërës. Kur u erdhi e vërteta prej nesh, ata thanë, kjo duket që është magji e qartë. Musai tha, a mos vallë, Për të vërtetën, pasi ju ka ardhur thoni, kjo është magji? E pra, magjistarët nuk shpëtojnë. Ndërsa ata thanë, a mos ke ardhur të na kthesh nga ajo rrugë, ku i kemi gjetur etërit tanë, e ju të dyve, t'ju takojë pushteti në tokë? E pra, ne nuk duam t'ju besojmë, ju të dyve. Faraoni tha: M'i sillni të gjithë magjistarët e shkathët. Pasi erdhën magjistarët, Musai u tha: Hidhni ç'keni për të hedhur. Kur ata i hodhën, Musai tha: Kjo që keni sjellë ju është magji dhe vërtet Allahu do ta shkatërrojë atë. Allahu me siguri që do ta prishë punën e ngatërrestarëve. Allahu me fjalën e tij e forcon të vërtetën edhe sikur ta urrejnë keqbërësit këtë. Por Musait nuk i besoi askush, përveç një pakice nga populli i tij, nga frika se do t'i keqtrajtonte faraoni dhe paria e tij. Faraoni ishte vërtet një tiran në tokë dhe në të keqe kalonte çdo kufi. Musai tha, o populli im, nëse besoni Allahun, mbështetuni tek ai, nëse jeni muslimanë. Ata thanë, ne jemi mbështetur tek Allahu. O Zoti ynë, mos na bëj sprovë për popullin keqbërës, duke i lënë të na shkatërrojnë. Dhe shpëtona me mëshirën tënde nga populli mohues. Ne i shpallëm Musait dhe vëllait të tij. Ndërtoni shtëpi për popullin tuaj në Egjipt. Shndërrojini ato në faltore dhe falni namazin dhe sillu lajmin e mirë besimtarëve. Musai tha, o Zoti ynë, ti i ke dhënë faraonit dhe parisë së tij stoli dhe pasuri në jetën e kësaj bote, por ata, o Zoti ynë, na largojnë nga rruga jote, o Zoti ynë. Shkatërroje pasurinë e tyre. dhe ngurtësoi zemrat e tyre që të mos besojnë derisa të shijojnë dënimin e dhembshëm. Allahu tha, u pranua lutja e ju të dyve. Qëndroni të dy në rrugën e drejtë dhe kurrsesi mos ndiqni rrugën e të paditurve. Ne i mbartëm izraelitët përtej detit dhe faraoni me ushtrinë e tij i ndoqi ata nga ligësia dhe armiqësia. Por, kur po mbytej, faraoni tha, besoj se s'ka zot tjetër përveç atij që i besojnë bijtë e Izraelit dhe unë jam ndër myslimanët. Vallë, tani po beson, ndërkohë që më parë ishe i padëgjueshëm dhe ngatërrestar. Sot do të shpëtojmë vetëm trupin tënd, që të bëhesh mësim për ata që vijnë pas teje. Por në të vërtetë, shumica e njerëzve nuk ua vënë veshin shenjave tona. Ne i vendosëm bijtë e Izraelit në një vend të mirë dhe u dhamë ushqim të këndshëm. Ata nuk u përçanë në mendime derisa u erdhi dituria. Me të vërtetë, Zoti yt do t'i gjykojë ata në ditën e Kiametit në lidhje me përçarjet e tyre. Nëse ti Muhamed je në mëdyshje për atë që të kemi shpallur ty, pyeti ata që kanë lexuar shkrimet para teje. Pa dyshim, ty të ka ardhur e vërteta nga Zoti yt. Prandaj, mos u bëj kurrsesi nga ata që dyshojnë dhe mos u bëj nga ata që i përgënjeshtrojnë shenjat tona. Përndryshe, do të ishe ndër të humburit. Vërtet, ata që merituan fjalën e Zotit tënd, nuk besojnë edhe sikur t'u vijnë të gjitha shenjat, derisa të shohin dënimin e dhembshëm. Përse nuk pati ndonjë qytet, banorët e të cilit të besonin e t'u bënte dobi besimi i tyre, përveç popullit të Junusit? Kur ata besuan, ne ua larguam dënimin e poshtërimit në jetën e kësaj bote dhe i lamë të kënaqeshin edhe një farë kohe. Sikur të donte Zoti yt, do të besonin të gjithë ata që gjenden në tokë. Vallë, ti do t'i detyrosh njerëzit të bëhen besimtarë? Askush nuk mund të besojë përveçse me vullnetin e Allahut. Ai e zbret zemërimin e tij mbi ata që s'mendojnë. Thuaj, shikoni ç'ka në qiej dhe në tokë, por shenjat dhe qortimet nuk u bëjnë kurrfarë dobie njerëzve që nuk besojnë. Vallë, a presin ata ndonjë gjë tjetër? Veç diçkaje të ngjashme me dënimin e atyre që kanë jetuar më parë? Thuaj, pritni se edhe unë po pres me ju. Pastaj, ne do t'i shpëtojmë të dërguarit tanë dhe ata që kanë besuar. Kështu është detyra jonë që t'i shpëtojmë besimtarët. Thuaj, o njerëz, nëse ju dyshoni në fenë time, unë nuk do t'i adhuroj ato që ju i adhuroni në vend të Allahut, por do të adhuroj vetëm Allahun, i cili do t'ju bëjë të vdisni. Unë jam urdhëruar të jem nga ata që besojnë dhe më është thënë, bëhu i sinqertë në fe dhe kurrsesi mos u bëj nga idhujtarët. Përveç Allahut, mos iu lut tjetërkujt nga ata që nuk të sjellin as dobi, as dëm. Nëse do ta bëje këtë, atëherë ti do të ishe vërtet keqbërës. Nëse Allahu vendos që të të godasë ndonjë e keqe, askush nuk mund të ta largojë atë, përveç tij. E nëse ai do të të bëjë ndonjë të mirë, s'ka kush që ta pengojë mirësinë e tij. Ai ia jep atë mirësi kujt të dojë prej robërve të tij. Ai është falës dhe mëshirëplotë. Thuaj, o njerëz, Ju erdhi e vërteta. nga Zoti juaj. Kush udhëzohet në rrugën e drejtë, ai është udhëzuar për dobinë e vet, dhe kush e humb rrugën e drejtë, ka humbur në dëmin e vet, ndërsa unë nuk jam mbikëqyrësi juaj. Zbatoje atë që të është shpallur ty dhe duro derisa të gjykojë Allahu se Ai është gjykatësi më i mirë.